Copii magic. Calma mea, nu, calma mea, nu. Ia zi, azi. Ia o pip, ce șene, ceapă bani. Scoala, ai după apă. Aveți eu și gripantilul Cus și am un. Toane din Cus și am un. Po, leu e ăștă. Ta un da shkon, e qesim na letë për para ftyrës, normal, ky ma shkon mu, unë ja shkoj ti, një jamë qa do që me nën ti. Edhe, unë e ku me zhjetë që atë karakter, ku shkjo mund, ajo më kë, ajo maj, ajo kë, ajo maj, edhe të vazhdojmë dhe sa ta gjenë. Shkojmë në, loja shkon e tri runde, me kategori. Më dhëmë kategoria e parë, përbojmë për shemë, të youtuber, dhe më vishë youtuber, për shemë, unë e shkuj... Shkojmë po dhëmë të cënë karakter, dhe më dhëmë cëllën... Kategoria? Cënë kategori me të parë, më mjërë njësë, se qka, me qka? Me të parë, në kësha me Disney për shkojmë. Më dhëmë, kej që akoha për Disney me filmave, ti mush me gjithë një personaj, me shku, po unë ku me gjithë qatë personaj. A, mo, vërgjë që qka? Duhesh pak me të limitu me të mi shkru Disney, që më nuk është i në qësit të qëshin gjallë, vëtë? Në kategoria parë është Disney. Disney. Oke, okay, cëve ku në pja shkumë? Hajtë shkumë ati i parë, mo. Në mësë pëtë jetë shkë ka Disney. E kom gjithë, daj. Në në shkë vetë, A në këthej kujtë. Vesh këshyrem... Që është të fotografi një, o ka të në këtë? Vesh rruj se po për shika dhe... Më së këshoj njerë, se po shika dhe për masë shkëta, po dhe, ta shti jërë këto. Dhe ta prej, fri ta prej. Në gjithë. Pa mje? Në kështë janë njësë. Ajë, se njerë të vërë. Ajë që unë. Ajë. Unë, është unë, a jam njeri? Ja. Sem njeri? Ja. A, unë pas në tashtë. A jam njeri? Jo. A jam kofsh? Po. Jam kofsh? Po. A jam kofsh me lesh? Që më dhënë ka shumë lesh? Ka lesh, normal. Ka lesh shumë? Normal. Oke, okay, se ka dhe pa... Ka më jam kofsh me lesh. Më di, në Disney je! A jam qenë? Jo, qërë kjo, a jam qenë, të gjoje sërtani nëse filmin nëse qka je. Më di, po, a jam qenë, a jam... A jam i animum, a jam real. A jam film real i Disney, a jam film i animum i Disney. A jo pëse të po të fshë. A jom, filim i animum? Po. Filim i animum. Jom. Që ishko me potat njejtë, ha? A jom kofshën qatë filim të animum? Jo. Një është jom, the? Jo. Asë kofshë jom? Jo. Jom fantazi, do më thonë. Po. Oke, okay, vazhëtë se dy herë vetë. Po, e nuk po kofshë, që herë? Asë kofshë. Po është diçka jo reale, se në botë reale nuk existën që i sanë. Jo, existën botë reale. Po, nëse sësht kofsh, edhe sësht njëri. Ka ka më kuna i tjetër? Sësht njëri, asë nuk është kofsh. Ndë, po së të më thonë vëqë ka sa në tjera në botë. Okej, okay, vazhdo. Më thonë, unë e... Këna kofsh, pas në lesh, që e në sot, na. Ajo, a ka më fëqi? Jo. Së fëqi? Që të rëj? Jo. E më shpejt? Jo. Jo, atë ka pëdojnë dhe... A fëtërej? Jo. O, jo, për të fëtërej, për këmë vetë, me anëtoj të eshtë, amë dhëmë. Anëtoj? Fë. A jo më sërët? Pak më të kalë të? I sërët? Pak më të kalë të dovija. Që i sërët më të kalë të? A jam peshk? Po. A kom gjurin e sarët të doj? Po.
Ai cum ala ne dă via? Po. Katër ta. Ja. S'ja dijeni që ati peshket. Nuk ja dijeni, nuk pe di. Për që nuk ka e kom para ftyru që atë peshk, për që nuk ka ja dijeni. Që atë peshk, ha? Po, edhe pe di që dhe të tërtani, kër ka e kajtë. Për që nuk ka s'ja dijeni që ati tërtani. Se unë e pe di që me sarit, pe di jaj aty, e ka e pa fakt si frizur t'kajtër, e ka e dhëm të barë dhe e di. Ne mo, ha. Ne po që e, për di. Vash. Vash, dita. E, shumë ke izi që ke babar, e, shumë ke izi. A te, po kënë që e pak më atër me ta shtijë dhe ty pakem. Unë, a jam. Unë jam e të rëpërme. A jam të rëpërme? Jo, ti mëno me gjithë cërtanin, filmin, e mëso mëno me gjithë kafshën. E më fantazi? Po. A është i vjetër? Po. Po, a? Po kafshë tjera aty, që vishë? Po. Po, a? Për shamë mi e... Yeah. Mi këma më zisa. Që ato me taj, së kështu shtu në fitova, ato me taj e bërë një ndimë të madhe, hanë shumë njallët. Aj, vini bua! Pa qa, unë këtë qarë e qëllë o menë. Pse në qërë, po kofshë është të jeshtë kofshë. Zipë se me të qarë. Vini bua! Kategoria 2 shkoj me youtubera. Në më thonë mush me gjithë. Gjdo më thonë vishë shqiptar, po angleza qëfar youtubera e din qarë, i në gjofë shumë shumë. Nuk ima për mu, një këti edhe e gjejmë. Vështë që të brez ka lidhë dhe qka ku këtë ka? Jesë, në më thonë që e njojmë dhe. Që e njojmë dhe. Jo, në të tabu, në tabu, në ta qështë në kënë që e di që e njështë sigur. Aha, unë të tabu e një ty. Që e njështë sigur? Jesë. Puta. Gjë, unë Amerikanë e njështë veç, vlogën palën në KSI, Amerikanë tjetës njështë. Ta shkatëm qështë, edhe PewDiePie. Shkatëm qështë tjetë të njështë PewDiePie. Hajde, nëse. Përshëndetje, kthehemi back në channelin Ma Leta No TV. E kryo. Po ti jam i hinë qërmën, jam i hinë shqiptar. Okej, e gjitha. Për me gjokat e njëzë. Nëse gjokat e më dhe fotografin, qa po këshyrë. Një herë nësot e shumë pjanisë. A jem shqiptarë? Yes. E e marrë i zonë dhe? Jo. E ka është buta buaj ka shle e ty, a e marrë i zonë dhe? Të pa, është më të buta që është balidhe. Unë, a jem shqiptarë? Po? Jem më shqiptarë. Jem Albioni noni noni? Së Albioni noni noni? Jo. A që qa që këllaj si i mura sonë? A, po të ti e është. Na, unë jem në me. A jem i Kosovës? Yes. A jem i Pejës? Yes. A jam jetësi? Jo. Ka shumë une. A jam i Kosovës? Po. A jam i PS? Po. A jam i PS? Po. A jam une? Po. Po ba? Po ba? Po. A jam mësëm ty? Ha? A mësëm e këllë jo atër e tek? A jam une, bo. Shqipë të aldi, a jam une. Ka dollet! A, e vishë të përbë, vishë. Shqipë sëllë. A jam une jo atër e tek? Jo. Jo? Jo, nuk e. Ah, ok. Qëtu jam une? Po. Ava, ti da si gërë. A mos jam une Albioni, une, une. It's Albioni, une, une. Ja. Andrite? Ta është më shiran, ta është ty, jo. Po, po ta është, po se po shkoreni ta është. Ja, li, li, li. Po në hupa. Ja, qëla, më na pa më qëllu. Atratikës jom, Arizonis jom, Albionis jom. Elfetini valion më smashtë atë asë në të lera. Jo, të bero, jo, të bero. Mecës është. Ja. Ndritës është. Ja. Arnoldi, Arnoldi, Arnoldi TV. Arnoldi TV. E që kështë kërë shpejë që kërë në? Shumë shpejë që kërë shpejë, a që shë, nësa youtuber është në këtë planet, a shku në pejë. Si ta. Kategoria e mërënt, e tretë dhe fundit, du me bo me superhero. Superhero landing. Qëfar du superoj që në gjë? Së pak në gjë. Kime bo?
Vazhdojmë. Fërë të zëshë, da kom gjitha. Të më thonë e di kush jam, po s'ja di në shkajanë. Aha. Ani po peqe s'to apër, pa atë. Êshtë tja, është isholla në gjë. Ti ko që e ki zërë. Ko që e ki zërë. Përta se në ta. Po s'pë di ja për në gjë. 2-0, jo, 1-1. Këta 2-tër. A ma në gjë. Këta që ka 2-tër. A ka klasik, që shë në gjë në klasik? Klasik, klasik. Ok, hajde. Ko, për në gjë, ja. Që ka firma klasik, me së përro. Po, të të shë në shë. Do të eki pak problemi me gjithë. Kom fëshi? S'kom fëshi e qa? As pak? A pëthosh fëshi në bina të rore, a fëshi i fort? Jo, fëshi i fort. So, për ka dole. Mos ma, fëshi e pate për super fëshi. E, o më thali që a kom fëshi, fyta ke. Ta shë për gjenë dy lojët fëshive. Ani, oke, për a kom shutë si së... Ja, jo. Super fëqiski. Jo, okej. Okay. Në shëti. A jo mashkull? Po. A jo karakter i njerit? Yes. A më ndrohet pamja? Qysh a më ndrohet pamja? A dal pi njerit, do më thonë a jo më halon njeri. Njeri. Njeri, do më thonë nuk më ndryshon pamja nëse bona nërvazat e shka. Ja. Se hulki. Po se hulki. Ja, nuk e nuk ndryshon pa unë. Po ja. Kako bark. Unë të esha po stafate për në aksion? Po. A kom super fuqi? Jo ashtë anormalitetit njerëzve. Ja. Të shkom super fuqi, ja sune. Ja. Më thonë një njëri normal. Normal. Më Spider-Man, Superman. Po, më thonë një mundë të. Po. Oke, tash unë e më ashtu. Po. E më ashtu. Super fuqi s'kom. Më thonë, si. Shansë kemi që të tjetër e moshkullës, po që i s'kam. A jam shumë di forë fizikisht? Po. Jam i forë fizikisht. Okej. Okay. Kom përsham film të vetin? A ka film të vetin, aj? Ja. Jo, a? Une, a jam karakter i ka hershëm? Po. Ko borki. A kom ma shumë sësani pjesë? Ja, ja. Okej. A këshyre të halaj film? Ja, ka her. Iron Man e si jam, a? Ja. Ta që të ne. A jam përshemë si farë këshu të plik, si farë me tjerë? Ja. Jo. Ja. Që të rej? Ja. Jo, dhe se së farë pyqe pa lidi dhe parën, ta se s'kom super fëqi. Ta që ne. Da. O është super hero i lëllët. I lëllët, a? Përshemë këshu si... O, faqdo, sëm... A urem në ikon që i forë kështë me fëshi? Jo. O, men. A jëm serial? Ja. A jëm edhe i animum? Po. Jëm edhe i animum. Kena përmena i herën privatësi? Ja. Kur? Kua është da? Ski idea. E, kërka hitës jema. Unë. A së të kërka zi? Po, së po di, bo, ti po dua, urem në e konë të forë, po më dhe jo. Një një malë, orë. I forë fizikisht është, mo ashtu dhe është. A të flekve, është e zezë? Po. Ha? Po. Për juve që nuk e në gjeni, ta ka dhe ati i kishtu ja ka qitë një pjesë vogël. Sports Kenny! Se besoj që nxojnë që? Ta shtë jo është të si... O është anime kështët? Ja. Jo. Ajt. Kurs, a lunë të Adventures? Ja. Ja. A zë? Përshamë, të adhëm përshamë një ka një tip mjë atë mjë një. Ja, të mërë! A zë?
Së përdimi, po pytjete. E rësi ka din alun film, alun serial, a je... Në vete, u. Që kam vete? Aluj film, sa jo. Qësh aluj film, tash jo. Si serial. Së më vete, a jem anime, dhe. Po dhe? Ani anime, serial, duhet më kunë se shysh anime, a? Po dhe? Anime, si je. Ani haj, qaj, bro. Far, ani të vete. A në kur, kasë më ka vete, a jem serial, asë nuk e dinau serial, asë nuk e dinau filan. A jam fel? Jo! A jam gjallë, daj! Zi, buj, ka herë shumë aki. Ta shumë me pa, me e me ndoshta jo, se ka herë shumë, vishë ndoshta aki pa. Nashta! Ta shumë ti aki pa, jo. E këm tesha të kuqe? Jo, që sa jam gjallë, daj, ta shumë jo, ta shumë. Aha, vazhdo. A e njëj jote, për të nështë pas në shansë se njëj. Jo, jo. Pa është? Ta është i unë. A njëj unë ato? Pa. A ko kostum e? Po. Ko kostum? Pa. Oke. Kostum një a ko gjellë bërt? Jo. Jo. A ko maskë në fëtyre? Po. A e kom vishë maskën? Jo. A e jom kajtim lumë? Po. A është i bashkum kostumi ko me krya? Po. A jemi gjellë bërth? Ja. A është ta? Të shumë mëne. Po të s'ki shansë më gjithë. A jemi seriale, a? Pa. Jemi seriale, okej. Shansë ka me gjithë. Super ovu, qau kjo një normal, qau kjo super ovu, kjo një. Shumë se, shumë që lëllë, da? Po, që ata me tajmë një këshilë, buë. Vish një qytet dvogë, leka që e pështën në qatë ndodhë dhe pështën qatë qytet. Sa në tjetër? Edhe pështën pisenë shumë të thjeshta. E pështën pini mullë dhe më rëmë tokë. Pështën. Po ke superomë. Dhe po me ta e pëqëllë ishë këshilë. Kusha ka e bërë me superomë ati. Me ta e pëqëllë... Pa, aji nuk merë pjesë të superherot që njojmë na. A mu qatë se jarga është superhero. A mu për një me nuk merë pjesë në superhero një që njojmë na. A mund qatë serial, dhe korullin e superheroes. Lucky look? Lucky look? Kush lucky look? O perro de l'ukili Kini o la lua Nisha për mon pa për po ti Kaboj si Qaj o superhero a? Qaj të gjo o mbo, ja bu da balire. A në qaj dhe me da big shield Rënën për mi qatë qytet, e ka luft shif. Oh, ku vedi, ja. Vedi. O sta ish pata ku. Ata kusi. Sa i vaj vam te. O, ka da një ljot. Pra ta që se ti e ko kiri pjesë, beso që e ka. Oshtë i kuq, edhe ku do me i në aksionu vish në atën. Nuk këti kuq. Vish në atën edhe o qarë. Yes, nështi. Edhe o qarë. Yes, nështi. Një mom. Në më thonë, shu njerë jo normal. Pa. Nuk shë o qarë, po shëm i në atën. Yes. Kërka si me i dy njerë. Edhe i thunë si kuq. That's it. Let the devil out. Krisur. Ko krisur. Ko Kriso, jetë në Shqipë. E qështë kome gjithë të daj, kështë në gjithë? Po i dhjetë të bu, ka herë o kjo. Po ku e në gjithë në dajtë? Po filmin e ka. Po anja gjithë, qështë ku na me në gjithë të nga? Po që ati gjithë në ka shë në gjithë, jo. Shpapa. Të më dhonë, njësë, qëka shkepë për këtë video. Si ka e lënë që të në vlakë. Qëka shkepë për këtë video, shpesoj që ka pëqy. Bërë një like, bërë një subscribe, bërë një follow, bërë një alë notification, bërë papam, këtla. Alë, mësara, unë e kom një Instagram, që ka Jo Adriatik, edhe kjo e ka Jo Adriatik.
Ai zis unofficial. Bun, îți folo. Official. Și cum crezi cum chiar? Ai zis unofficial. Ce zic cu Instagram-ul ăla, da. Pară bunie, tu ce. Ai zis prea oficial. Da, am ce nie, tu bun. Ai eu ducoș nie. Bun, da, ai zis unofficial. Po, rehe? Am te podie și arată. Bun, îți folo Dion Pandere. Pisar.